uns bashk u këtë ditë re. Këngëtari i mirënjohur Tonin Tërshana, sot 80 vjeç, ka përjetuar emocione të forta pasi është një nga përfituesit e banesës sociale, çelësat e së cilës i ka marrë nga kryebashkiaku Erjon Veliaj. Tonin Lazer Tërshana. Sot jam i kënaqur sikur linda për herë dytë. Por ndonë se i sëmur, këngëtari Tërshana nuk ka hezituar që të ishte ai veti pari për të hapur derën e apartamentit. Ta ndjekim tani banesën e zotit Tërshana që nga momentin që ai do hap derën dhe deri në vazhdim për ta parë se si është ajo. E pamundur që në një ditë si kjo, Tonin Tërshana dhe bashkëshorti ati Meri të shpëtonin emocioneve. Teksa inspekton ambientet e brëndshme të banesës, Tonin Tërshana tregon se që tani po fillon të mendoj për arredimin e shtëpis dhe studion e ti. Thonë dhe redhen, më bëha shofë në prejnësi shpin, po bëha shofë, të mendoj herë ma partë të fusim krevatet, a i zena jo, edhe aja dhoma që mund të rejun, sa ne problemi, edhe i kjo, si balkon që ashtë, shumë mirë. Do mjaftoj si studio? Ha. Shumë mirë. Lumturinë e familjes Tërshana e të vetë këngëtarit të mirënjohur nuk do të mund të mos e ndjeje edhe përmes këngës Lumturia nuk durohet, të kënduar nga vetë Tonini, lumturi e cila do të shoqëroj atë në këtë banesë të re. O lumturia e dashnisë vërtet, ka qenë gjithmonë dhe do të jetë, kur zemra sytë flasin vetë. Jo, lumturia nuk durohet, nuk falet, por fitohet. Sukseset e kanë zonë